E pra të dashur miqtë e mi, ja ku po ritakohemi sërish me mua Tirona Lilin, sot pak më gjallë për faktin sepse jemi pranë finales të madhe, një spektakël jashtëzakonshëm që do të vi sot në televizionin Top Channel, komente, analiza të ndryshme, por edhe reagime të ndryshme. Për herë të parë në Big Brother VIP Albania vjen reagimi nga vëllau i Selin, Ono. Ono nuk ka qenë në fakt shumë aktiv apo i përfshirë si familjar në historikun e Selin. Ai ka hyrë vetëm në një surprizë që atëherë u fol që Ono kishte ardhur me mesazhe të koduara kundër drejt Selinës për t'ia dhënë mbështetjen dhe për t'ia dhënë mesazhin që familja dëshironte t'i jep një mesazh Selinës. Por ditën e sotme Ono ka ndarë një moment shumë emocionues që jam jashtëzakonisht i bindur që do të emocionoj edhe Selinën kur Selina do të del sonte nga shtëpia e Big Brotherit. Ai ka përzgjedhur që mbështetjen e Selin ta bëjë në një formë krejtësisht ndryshe, jo me një fotografi të Selinës kur ka qenë pjesë e Big Brotherit apo shkëputur nga dita e sotme, apo shkëputur nga një moment i saj suksesshëm në karrierën që Selina ka bërë, por nga një moment që në fakt po kthen nostalgji mes Onos dhe Selin. Kur të dy kanë qenë të vegjël, kur të dy kanë qenë në ëndrat e tyre, kur të dy kanë shkruar në një fletë të bardhë se çfarë do të bëhen kur të rriten. Domethënë janë këto mendimet, ndjesitë që ne në fakt i kemi dhe i themi kur jemi ne të vegjël. Dhe pikërisht në këtë rast, domethënë në këtë pikë Selin ka marrë një mbështetje të jashtëzakonshme në një fotografi të gjyshërve të tyre, domethënë kur Selina dhe Ono kanë qenë të vegjël në përqafim, ku Ono thot, bëje këtë fitore, vazhdoje këtë luftë edhe pak për familjen, për gjyshërit të cilët na shohin, për mua dhe për ty dhe për të gjithë të ardhmen që ne na pret përpara. Domethënë vllau i Selinës është jashtëzakonisht i lumtur dhe mirënjohës në rrugtimin që motra e tij ka bërë në shtëpinë e Big Brotherit. Unë mendoj që Selin me zgjuarsinë e saj, me natyrën e saj, me atë çiltërsinë që ka kjo vajzë, ka bërë që familja të ndjehet e bekuar që ka lindur dhe ka rritur një vajzë si Selin. Por Selin këtë energjinë, këtë pozitivitetin e ka treguar që e vogël në fakt kur ka qenë dhe sot ja ka arritur qëllimin. Familja janë të bindur që Selin është fituese, vazhdon të ketë një mbështetje të madhe dhe të jashtëzakonshme dhe uroj që sonte komplet mundi i saj, dëshira e tyre, energjia e tyre të realizohet dhe kjo gjë të duar trokitet dhe t'i gëzohen suksesit të Selin. Domethënë Ono ka përzgjedhur krejtësisht të bëjë një mbështetje tjetër duke risjellë një kujtim të bukur të fëmijërisë së tyre.